Ky buçareli e ka trajtuar veçanarisht, sepse kur u vranë njerëz aty, në atë periudhë 866-868 u vranë njerëz nga dy palë, duhesh bën pajtimi i gjakeve. Dhe pajtimi ishte shumë i vështirë, sepse ata administrata ishte e korruptuar dhe i jepte drejt aty që jepte lekë më shumë, sikur sot. Po. Nërsa ata populli kishin të drejtën e tyre zakonore që nuk i pranonin ato gjëra. Dhe ky është marrë pasaj kanë hyrë priftrit. Priftrit ishin të besuar se ata nuk korruptoheshin me pagesë. Domthonë, një fjalë që ta thoshte ai, ishte një fjalë. Ideja ishte. Po, ishte ideja. Në përgjithësi rregull. Dhe ky thotë, ne thotë, kena shkuat. Se në një prift që ka marrë lekë ka pasur. Kena, ja, nuk është vërtetuar. Shkonim, thotë, me kryshën dorë, hinim midis palëve në luftime, thotë. Edhe duke rrezikuar dhe jetën, thotë. Kemi hinim. Edhe e shpjegon atje, thotë, ne hym, thotë, me i pajtue, edhe disa herë i pajtuam, thotë, disa herë smujtëm me i pajtue, edhe e trajton atë pjesën e pajtimit, e trajton shumë mirë, edhe e trajton në bazë të kanunit, jo në bazë të ligjit shtetit, si që trajton kë. Dhe e trajton dejnë hëllësi, rëshfetin edhe korupcionin e administratës, e cila nuk ishte interesuar me bon pajtimin dhe me qetsuet turmat, po ishte interesuar me nëzirë përfitime sa më shumë. Po, edhe kjo e sharon shumë mirë aty, me betim, thot, nuk po, ashtu, edhe e ka spjeguar hëllësisht, e ka spjeguar, tani kanë kalu 154 vjetë që kure ka shkruaj, ka shkruaj dhe pal do të masaj, për vitin 1828, për shumë, ka pas një rast, që është turp me thonë, në vitin 1855, afërsisht, për dy femra, që u arratisën nga burra të shku në mërën, dy burra tjerë në duka qenë, për tre orë, janë vratë 31 vetë. 31 vetë zvritën në Ukrajinë, që goditet me raketa nga Rusi, që ujnë ka 60 raketa. Edhe flasin për një popullës të vogël shumë. Është turp të ndëgjoj kush që janë vratë 31 vetë për dy femna. A u dhënë, dhe shtatë janë vratë në fshatë tim, edhe njërës që do më dhënë kojshitë e mi të parë, aty dy, ju kanë vratë dy djemë, njoj komëshisë tim të parë. Edhe gurtë, edhe të ashe janë gurtë e ngullë, aty ku janë vratë, se janë vratë, u bënë 170 vjetë që, 170 vjetë që janë vratë, dhe janë vratë 31 vetë. Aty bjerit i bjem, dhe ky, Buçareli e ka spjeguar shumë mirë, thot, kur vrite, thot, një njeri, një familje, me i familje tjetër, thot, gjakun u shkon, thot, shumë largë, vriten, a i vret një, kjo vret një, se mund të vriten 2 me 2, nërsa kur hynë, thot, fisë me fisë, si kur hynë, mërturi me shalë, në vitin 1855, duelen mërturi, vranë 24 shalë njën, pasa erdhen, curaj, po pra të dy femrat pra, pra njërës pa fajshem, njërës që s'kishin lidhje me atë punë fare, po thot shkon numri të vjekurë, thot shkon dhe 100, spjegon të 10, 20, 50, 100, është kru aty në liber. Dhe, këto janë dëshmitar vetë, që janë vratë 31 vetë, 24 u vranë pritë qalë njën, edhe 7 u vranë një kajzët mërturë, thot, unë me shalë, bolë miru dava, por më kanë dalë një kajtë për para, me kanë lypë pëngjet e gjalla. Mërë mullaj, ka përmbani, bëllyk bashën për javnali, se evranat, kryetarën që kështë evranës të patë. Edhe bëllyk bashën. Evranat, këtë dhe për bashën. Edhe evranë, edhe kjo është erujtën e, edhe kanë futë edhe për fritë, kanë quë relacion për këtë njëjarë, se ka qenë shumë e dhimë. Shumë e rëndë. 31 vetë për 3 orë më burë, 31 vetë.